Akullore si dikur, ka qenë gjetja më e fundit e bashkisë së Durrësit, që është ndryshuar në një aktivitet festiv, realizuar fal bashkëpunimit me Ministrinë e Turizmit dhe ka si qëllim rikthimin tek tradita. Aktiviteti Akullore si dikur mplodhi në sheshin Liria, turistë të huaj e vendas, si dhe banorë të qytetit, të cilët shijuan akulloren dursake e njohur ndër vite për shijen unike të saj dhe që i ka dhënë markën Akulloria e Durrësit. Konceptuar në formën e një panajiri, një vëmendje të veçantë, zunë stenda, mjalti dhe verat e zonës, të cilët ju prezantuan të pranishmëve me qëllim promovimin e produkteve më të mira lokale. Me anë të një ekrani të madh, vendosur në shesh, u shfaqë me anë të videove mënyrat e përgatitjes së akullores nga pasiqerët tursak. Në këtë aktivitet që synon të kthehet në një traditë, morën pjesë Kryebashkiakja e Durrësit Valbona Sako, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi, Prefekti Ronald Nasto, Kryebashkiaku i Kavajës Redjan Krali e të tjerë. Kryetarja e Bashkisë së Durrësit Valbona Sako, në një prononcim për Adrianet, vlerësoi rikthimin e traditës si një mundësi mjaft e mirë për promovimin e vlerave, veçanërisht gjatë sezonit turistik. Durrësi e ka traditë akulloren. Pse jo traditat mos i bëjmë datat caktuara për festat qytetit tonë, më vjen mirë që sot këtu janë mbledhur shumë dhe besoj që do vinë dhe më shumë, do të thotë që një sinjal për një fest, ne mblidhemi, bashkohemi, takohemi, pra nuk shijojmë vetëm një akullore, po takojmë dhe njëri tjetrin. Nga ana tjetër, këto promovime, sipas kryetares së bashkisë Sako, ku vijen në epiqendër të festave lokale, shtojnë kalendarin e aktiviteteve dhe jo më kohë Durrësi ofron të tilla shtombrëmje, tha ajo. Ne jemi përpjekur që takime të bëjmë çdo ditë, takime dhe aktivitete, aktivitete të cilat i përfshin të gjithë qytetarët e Durrësit, të gjitha grupmoshat, siç është dhe sot akullore si dikur. Besoj se gjithë i mbajmë mend akulloret e dikurshme. Ndoshta kanë qenë një diçka e veçantë për neve si fëmijë, por sigurisht që unë si çdo prioritet tjetër qytetarëve dhe festat zbukurojnë jetën tonë. Kjo është bërë në bashkëpunimi edhe me Ministrinë e Kulturës dhe Turizmit në sezonin e turizmit dhe jo pa qëllim, meqense Durrësi ka turistë shumë këtë vit. Siç e dëgjuat dhe nga statistika, 10% më shumë se sa vitin e kaluar, pse jo mos shijojnë traditën e qytetit tonë, një qytet më i lashti në Ballkan. Ministri Klosi tha se prania e madhe e njerëzve dëshmon suksesin e rikthimit të traditës nëpërmjet festave lokale dhe se shpreson që nga viti në vit ajo të shëndrohet në një mundësi për të promovuar pasticerinë e famshme të qytetit me produktet e tyre tipike. Ky shesh i mbushur plot me familjar, me fëmijë, me të moshuar cilët provojnë një traditë vjetër Durrësit, është preja më e mirë e suksesit të festave lokale dhe e rikthimit të traditës. Mendoj që akulloria edhe për ne gjenerata tjera që jemi rritur me akulloren e Durrësit është një gjë shumë interesante dhe shpresoj shumë që vit pas viti kjo të kthehet në një festë për të promovuar të gjithë ëmbëlsirat e Durrësit, pasi realisht qyteti Durrësit mbahet si një nga qytetet që prodhon pasticerinë më të mirë në vend. Sot kemi shumë turistë që vizitojnë stendat e panajireve tona në gjithë Shqipërinë, por kjo e Durrësit është specifike pasi ka të bëjë me akulloren që është një produkt 100% i prodhuar nga zejtarët e qytetit Durrësit. Orët e mbrëmjes kanë kaluar në sheshin Liria mes freskisë bregdetare dhe shijimit të akulloreve që u ofruan pjesëmarrësve nga pasticerët e qytetit.